tinguj të muzikës klasike kumbua në ambjente të Muzeut Arkeologjik të Durrësit, në edicionin e 13 të Festivalit Ndërkombëtar të Dhomës. Mbrëmjen e sehënës ishte radha e artistëve nga Austria, të kuartetit Gustav Mahler Piano, performanca e të cilve u prit mirë nga publiku i pranishëm. Drejtori artistik e festivalit, Nevila Karaja, thotë se aktiviteti po i përmbush të gjitha pritshmëritë. Mbrëmja e sotme është e pesta mbrëmja e festivalit të 13 ndërkombëtar të muzikës së dhomës që zhvillohet këtu në qytetin e bukur të Durrësit në një ambient më të mrekullueshëm të të gjithë vendit të Shqipërisë në Muzeun Arkeologjik të Durrësit. Bashkëpunim me ambasadën austriake pikërisht në vitin kulturor të kulturës, në vitin kulturor Austri-Shqipëri. Festivali nisur më 25 qershor vijon deri më 14 korrik. Periudhë gjatë të cilës janë parashikuar 7 koncerte, sipas një kalendari të përcaktuar më herët. Me çfarë shohim festivali po pritet shumë mirë si dhe vitet e tjera. Përkrah asambleve të njohura të ardhura nga vende të huaja, do të performojnë edhe instrumentistë shqiptarë të njohur e aktiv në skenat shqiptare.